Problemi është që unë nuk shof që në tavolin, e para duhet bizeduar më në transparenta dhe për publiku, nuk ka pëse shkojnë tek e tek si qenë, por duhet jenë përfajtësi, sepse për tek e tek e pami pazar 17 majt, që nuk morën vesht akoma se qëfar është firmasë. Kështu që duhet shkojnë 3, 4, 5 veta, dhe nuk e di nga kush ruhen dhe qëfar turpi kanë, nëse këta menojnë që marveshjet, apo pazaret, apo dialogun, e bëjmë për të mirë të qytetarve që përfaqësojnë, megjithëse prej 4 palëzjedhësh nuk përfaqësojnë asnjë qytetar, janë të emëruar nga lista e kryetarëve. Dhe duhet ta di publiku, ta di në strukturat unë që bëj pjesë, kësaj atë shill kombëtar, që ka ardhur gazi, ti ç'ta marr vesh? Çfarë flet gazi në emër tema atje, apo gazrat? Duhet ta di që edhe unë të ngrihem në forum të diskutoj nëse jam apo s'jam dakord me atë që gazi apo gazrat flasin në emër të atyre që dëmek përfaqësojnë. E para së përfaqëson kërkan se ka ardhur aty i pa votuar po i emëruar. Si deputet në qarkun me 14 deputet ka marrë 2000 vota, dhe duhet ishte deputet e Himqi, pra nuk e se janë të votuar me emër, kështu që me që shkojnë në emër një subjekti politik që në 14 maj edhe në 6 mars ka marrë vota më shumë nga gjithë pjesa tjetër opozitës, atëherë duhet ta dim ne që jemi pjesa e saj dhe ata shqiptar që presin ose kanë besim, kanë shpresë te kjo organizatë politike, quini PDS zyrtare, jo zyrtare, rrugore, rrinë themelim, foltore, që të keni qepë? Se që morën 507.000 votë. Dhe unë të shëtë të di se unë nuk jam nga ta që durë të rëkasë, dhe që unë ka plot tjerë, si që unë rritë në mledhe në fungë këshilë këmëtare që unë sisha, jo Hargji, jo Bushati, jo në grupë parlamentarë Saljani, jo Tritani, pra nuk jemi të gjithë i dojë, si jemi prejre që hapim gojën që a thotë lideri, sa të na hëjë miza në gojë dhe maron lideri durë të rëkasë më dhe ikë. Unë si jam a i lojë.